po vazhdon ngërçi për kompletimin e komisionit ad hoc për mbikëqyrjen e mediave, pasi që edhe në tentimin e sotëm katër anëtarët e këtij komisioni nuk arritën që të dakordohen për zgjedhjen e anëtarit të pesë që sipas marrëveshjes duhet të jetë nga radhët e gazetarëve apo ekspertëve shqiptar të medias. Por njëri nga kandidatët, gazetari Daud Dauti, u tërhoq nga gara duke theksuar se nuk dëshiron që të jetë pengesë për kompletimin e këtij trupi. Ai përmes një letre drejtuar Agjencisë për Shërbime Audio dhe Audiovizuale ka sqaruar arsyet të tërheqjes. Nova nastanata ta situacija që sendime që gjerë. Mendoj se do të gjejmë zgjidhje deri në afatin e nevojshëm. Shpresoj se në komision do të zgjidhim zgjidhjen më optimale që do sjellë deri tek ajo që ky komision të sjellë vendime në mënyrë legjitime, pa problematizime dhe në bazë të metodologjisë. Duke folur për tërheqjen e kandidaturës së Dautit, antari i trupit ad hoc Torpenovski tha se është krijuar mundësia që të sillin vendim objektiv, i cili do të jetë i pranueshëm për publikun, që sipas tij trupi ad hoc të mos jetë pengesë për mosmbajtjen e zgjedhjeve më 11 dhjetor. Kam dhënë dorëheqje nga kandidatura për antarin e 5 të komisionit ad hoc, për shkak që mos jem pengesë e procesit politik. Me që në opinionin publik, debati mori kahje tjetër dhe u devalvua procesi, andaj kandidatura ime të mos jetë penges për komplementimin e ad hoc trupit dhe të mos mbaj peng tër procesin politik, duke qenë edhe penges për sjellën e vendimit për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme. LSDM gjithashtu përshëndeti tërheqjen e kandidaturës nga Daud Dauti, duke theksuar se me këtë më nuk ekziston pengesë që katër anëtarët e përzgjedhur të përzgjedhin kandidatin e 5 për të kompletuar përbërjen e komisionit. Nga kjo parti bëjnë thirrje që kjo të bëhet sa më shpejt, që ky komision të fillojë me punë sipas ligjeve të parapara. Trupi ad hoc do të funksionojë si pjesë e Agjencisë për Shërbime Audio dhe Audiovizuale, me çrast gjatë 100 ditë para zgjedhjeve do të zbatojë mbikëqyrjet të mediave dhe informimin e tyre. Vendimet e komisionit janë të obligueshme për Agjencinë për Shërbime Audio dhe Audiovizuale. Marrëveshja përgjinës për sferën e mediave parashë edhe zgjedhjen e kryeredaktorit të Radiotelevizionit të Maqedonisë, që duhet të jetë propozim nga LSDM. Por jo zyrtarisht sot u mësua nga disa media se gazetarja Santa Argirova është nominuar për këtë post nga partia më e madhe opozitare, por ajo duhet të marrë miratimin edhe të tri partive të tjera nënshkruese të përzgjinës.